programa TV televizijës vetë vendosje. Sot kemi arë për promovu një aksion të ri televizijës vetë vendosje. Në San Francisco është bulevardi Hollywood, i cili do të përmban yjet e njerëzve më të arritur të skenës së filmit. Dhe të inspiruar nga ky bulevard, ne sot kemi vendosur që bulevardin më të famshëm në Kosovë, në Atëres, ta shëndrojmë në bulevard të turpit, faktikisht në pasarelë të turpit, apo Walk of Shame. I kemi përzgjedhur njerëzit të cilët e turprojnë këtë shtet që janë mishrim i turpit të këti kombi, të këti shteti dhe të kësaj shoqërie, ata që për çdo ditë e vjedhin Kosovën, e vjedhin këtë popull në emër të kombit dhe në emër të shtetit, pikrisht duke përmbysur popullin dhe duke e vjedhur shtetin e tyre. Kosova po vidhet buxheti i Kosovës përmes korrupsionit, po vidhet territori i Kosovës përmes dialogut me Serbinë dhe po vidhet natyrisht edhe asetet e Kosovës përmes privatizimit që po ndodh në Kosovë. Ata po shkojnë për të marrë njëjë ndërkombëtare, ndërkohë që po na kthehen me njolla ndërkombëtare dhe si duket kjo nuk ka të ndalur, prandaj ne kemi ftuar të gjithë qytetarët e Kosovës që me 22 qershor të vinin të gjithë të na bashkangjitin në protestën paqësore që t'i japim fund hajnisë. Prandaj do të thotë edhe një herë ndihuni të lirë që të vini si qytetar dhe t'i thoni fund kësaj hajnie. Faleminderit.